Ftoj deputet të ri për të bërë betimin si kush për të filluar ushtrimin e mandatit të deputetit. Deputeti Klajdi Qama. Betohem. Urim. Deputeti Indrit Hoxha. Unë Indrit Hoxha, kandidat në listën mbijuese të Partisë Demokratike të Shqipërisë, ndërmarr sot këtë akt politik në emër të babait tim të ndjerë Fatmir Hoxha, i përndjekur politik i regjimit kriminal që nuk rreshti deri në frymën e fundit në luftën. Ju lutem deklaro, jo deklarat. Deklaro. E ndërmarr këtë akt politik në shenjë neverie kundër krimit të rilindur të këtij parlamenti legjitim dhe në respekt të vlerave të familjes time dhe ato që i mat më lart. Bravo. Bravo. Refuzoj të marr mandatin në parlamentin e legjitim që e urdhëron drejtuesi vrasjes së 2 prillit 91. Refuzoj të marr mandatin dhe të bëhem pjesë e një parlamenti i legjitim ku në këtë parlament ka hetuz dhe përporos të sistemi diktatorial. Refuzoj të bëhem të marr mandatin në një parlament i legjitim ku në karrikën e kryeministrit ulet i biri i personit që firmosi për varjen e poetit Abzinela. Unë refuzoj të betohem dhe të marr mandatin e deputetit sepse ai takon popullit. Rrof Shqipëria, rrof demokracia, Zoti i bekof shqiptarët. Rrugë mbar sukses e njët. Kujtim Gjuzi. Betohem se do të jem gjithmonë në krah qytetarëve. Deputeti Koçtairi dhe deputeti Erion Piciri, cili nuk ishte i pranishëm seancën e kaluar. Betohem. Urime deputetëve të ri, vazhdojmë me çështjet e tjera të rëndësishme.